pran, t'japim atë që duhet, feja t'japi. T'japim atë që duhet. Nëse do t'ja shpjegoje një personi krejtësisht të pa informuar me fjalë thjeshta, si do t'ja shpjegoje muajin Ramazanit? Çfarë është muaji Ramazanit? E para fare, deshat them që nëse do ta mendojmë fen, besimin islam, si një ndërtesë të bukur, ajo do të ngrihet mbi pesë shtylla. Njëra shtyllë që e mban është deklarata që buron nga zemra dhe shprehet me gojë, pra fjalë. Katër shtyllat e tjera janë vepra. Është falja, agjërimi i Ramazanit, haxhi, zekati. Pra kemi katër vepra dhe një fjalë. Ne jemi feja e punës edhe besimi i punës. Nga të gjithë adhurimet, agjërimi i Ramazanit është më interesanti, sepse kultivon sinqeritet. Ai kultivon shpirtin e njeriut. Shpirtin e njeriut, i cili besoj që është edhe vendi ku përmbledh të gjithë kodet morale që ka njeriu në jetë, duke u shkëput pak nga materialja. Duke u shkëput nga materialja dhe kultivon edhe ushtron domethën sinqeritetin tek shpirti jot, besoj që është momenti më i mirë për të pa veten të atën pasqyrë. Se çfarë vlera është ke si njeri, çfarë mund të rregullosh, çfarë mund të parosh ti si njeri, çfarë mund të japësh më shumë ti për veten, për Zotin, për tjerët. Mund të shohësh defektet tua dhe ti riparosh. Je një moment domethën që ti mund të shtosh mirësitë e vetes, sepse të ndihmon edhe ajo që themin e mirësitë e kësaj periudhe, mirësitë e muajit Ramazanit që e mira jepet rrugë të mirës edhe mbyllet rruga e të keqes, që janë procese që i bën Zoti vetë, domethënë, edhe ne kemi ne që e ushtrojmë Ramazanin ose agjërimin e Ramazanit, e ndjejmë edhe vetë që ndryshe është në Ramazan të bësh diçka dhe ndryshe është jashtë Ramazanit. Sa mbaron Ramazani nuk janë më mundësitë siç janë Ramazan. Jo, nuk e them vetëm unë për Zotin, e thon të gjithë ata që e provojnë. Dhe në momentin që njeriu është përtej po themi materiales edhe shef shpirtin e vet, që shpirti është shumë i rëndësishëm. Mund të kesh gjithë mirat materiale, po mos ke shpirt, nuk besoj se e marrin kuptimin edhe shihen ashtu siç duhet. Edhe vlerën. Në momentin që njeriu e shef veten e vet, aty pastaj, domethënë në varësi se sa përkushtohesh te kjo pjesë që rregullosh atë përmirësosh me Zotin edhe me njerëzit, është pasaj dhe arritja e rezultatit që është falja e Zotit edhe gradët e larta që mund të fitosh.